po përderi sa kjo elit politike komplet nuk do t'hiqet, edhe vjen një gjenerat e re, vin njerëz të ngritun si intelektual, kjo ka me vazhdu dhe motu të janë. Janë interesat personale, janë njerëz që thirën do në luft, do asi, mirë po gjithë kush duhet mi pas vendin e veta, i luft mi pas benefitet të veta, edhe me arë një gjenerat e re, me arë njerëz që kanë studiu në prendim, edhe me vazhdu. Për ndryshe, korupcioni është një kancer i kësaj Kosove, jëntu. Po e shofim me sigurime shëndetësore, arsimi së është përku, shëndetësia askun këto. Po, sa është e pritshme që shtetari ma në fund ka mu vendisu edhe me thoni jo kësaj shpresa vdese fundit. Ma mërë mendja që duhet pak ma shumë, se shpejti do të vinë do djetë matë mira, se për ndryshe, deri këtu jemi katastrofë. Me keqardhe po e thonë po, po shijet, tu fillu prej qeverise deri nivellet matull ta një gjdo të pore tjesë ka korupcia. Edhe nëse në spital shkon me hy, edhe i këqyr një euro mi da për gjysë dhe kjo është. Dohet me ndërru kërejt kjo gjeneratë politikës prej të parit dhe i të i funde. Sa është shansa me bakë ndryshem? Edhe do vjetë. S'ma mërmenja për momentin. Si ndryshon kjo? Po, mu shkollu ma shumë, mu ndërru këto sene tjetër, s'po di. Po, vota jonë? Edhe vota jonë, po, veç. Me pas dhe njerëz ma të mirë, me ja ujeb votën, mos mu ngullë që shme thonë, na pet njerëz vet njejt me na me qato rrena, si gjithë. Qa po di, shtëm. Po, pse këta janë të prirë, dhe me thonë, veç me... Me është rritën korupcion... Po, jë mësu me qatë sistem edhe me nëjë që kjo është puna, jë mësu pej mati dhakt, me qëtë sistem më konë ta shkan hypa ta i kanë pozitën edhe është i në funksion qatë sistem që jë mësu njetë.